Mua dhe po të shof edhe po të nuk është se nuk të shof. No, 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 no. Okej, no, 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 no. Je i vetmi që e thot këtë. Shife një sekond. Por, Të betohem në Zot, në jetën teme, nuk kam fol keq për Vlorën, as kam byth me fol keq për Vlorën, pikë të parë. Edhe e dyta po të foli keq unë për Vlorën i takon me pështy në pjatën ku kam hangër. Ma thuj një gja që unë e kam thonë përmend Vlorën për përkundrazi, kam thonë nuk lejohet të lëpër laperit me dal me thonë jam kingu i Vlorës, jam filoni i Vlorës, sepse Vlorën e përfaqësojnë burra e gangstera taman e djem taman e jo të lëpër ordiner TikTokut. Edhe me këtë të dëgjova të një minutë. Fali sekond. Fali sekond. A është a është Vlora apo Shkodra apo cili do qytet, po pikërisht tani ne të fol për Vlorën, se Vlora herë s'ka nevojë që se flet historia për Vlorën, o vëlla. Shikoj sekond. Ma thuj, a ka drejt një njeri ordiner pederast mashkull që rrit tu bo twerk të përfaqësoj Vlorën? Një minutë, jo, jo, ti, ja do ta do ta sqaroj unë atë muhabet. Më dëgjo pak se dëgjova shumë jo, bukur. Të lutem se duhet të kem çdo pyetje një përgjigje. Çdo pyetje një përgjigje. Unë kam që 18 vjeç më njohin të tonë nuk rrej, edhe të tonë më hedhin poshtë nëse më rrejnë pa shtëpi të babit, 18 vjeç kam hyrë në Itali, kam dalë 26 prej burgut. Po e lam burgun e Shqipërisë. I kam bë 2008 2016 në burg në Itali. Edhe unë si malsor që jam, e si shqiptar që jam, as se mungo trimnia, as se mungo burrnia, as guximi. Mirë po, me bo lek unë s'kam ditë kur. E zgjuarsinë e ekonominë nuk i kam pasë, si kena na malsor sa ju. Unë prej Vlorës i kam mësu i to vlla. Prej vlonjatëve kam mësu me bo lek, me u bo shkak, me nxjerr lekun, me investu, me nxjerr, me bo, me, me ecë përpara me jetën. Sot s'më mungon asnjë gja, faleminderit edhe çunave të Vlorës, që kam mësu prej tyne. Tani ma thuj diçka, ma zgjuj një fjalë që unë non sta me hipi kur të shaj Vlorën, jo Vlorën, po asnjë krahinë. Kur të shaj, po, do, do ta kthej unë përgjigjen tani. E kam thonë edhe edhe i rri këtij muhabetit, se unë nuk e ha fjalën kurr, që nuk ka të drejtë as Aroni, thot jam kingu i Dukagjinit, përkundrazi unë e kam thonë edhe përsëris, jam prej Dukagjinit, edhe jam djali më i lodhun që ka Dukagjini. Se me pa Dukagjin si tjerë, thu ti, po që këne ky mut ka prej Dukagjinit, as burra janë ata. Edhe njëjtën gjë them edhe për Vlorën. Këta që dalin TikTok të Vlorës, siç dalë edhe unë prej Dukagjinit e tjetër prej Prishtine, janë kategoria zh. Nuk kanë të drejtë të thonë jam unë i Vlorës, jo se ti vetëm ja fllis emrin Vlorës, sepse në Vlorë nuk njifen çunat se bëjnë twerk mirë. Po njifen çunat që kanë hap rrugët e Europës deri në Ekuador. Deri në Kolumbi e dim shumë mirë. E kanë hapur rrugën. Po Për çka ti më vjen ma ma përmend, ha të lutem. Për çka ti më vjen mu e me del zot një njeriu që është krejt kundër me kulturën edhe me historinë e Vlorës. Dëgjo, dëgjo, do ta kthej përgjigje tani se po, dëgjova shumë. Po tani unë nuk më pres më, vazhdo. Por, unë të u futa në live tek ty, sepse nuk thash për personin që ke bërë llafe, unë thash për një person që bën llafe ty, do merresh me atë person, se dje po, the nuk do merrem me legenat e Vlorës, dëgjon babale. A ta themi diçka? Me edhe me atë person unë s'kam guxim me hi aty vetë mu marrë shok, çunat që kam hangër bukë me ta, ndoshta vetë ma marrin për dy veshë ma nxjerrin. Siç ja nxjerri edhe unë aty. Pastaj problemi është tjetra që kur del një çun që ke bërë llafe dhe del me mamana aty është turp o pasha, se ke ça ke. Mamon, mamon, një minutë, një minutë. Një minutë të flas. S'ka lidhje fare me qytetin ku jeton ai. Ç'lidhje ka mamaja në bela burrash? Po tani mamaja është si mama se të gjithë kemi po, mama. Po selam, shok selam, e kthej telefonin cop cop e selam, i thom rrahem tash. Se nona nuk korit edhe me të ra, ti nuk më del mu mu bo objekt, ho, ho, u gazi bo, së bo, të lutem vlla. Lutem vlla. Mirë, unë do të them diçka. Për për fëmijën që kam, nuk ta rrej një fjalë as para plumit, veç mos më ra në burg mund të rrej. Para 3 vitesh pak më shumë, pak më pak kam fal. 2 vjet e gjys, 3 vjet e gjys. 2 vjet nuk e di se këtu bona beta unë nuk du më gabu të beja. E më ka sha, I na kanë grup katësh e, e ngacmun çunat e mu kthy na shau të tonë, i thash se po më shau mu fason zguca. Edhe ty tha mozis aty. Ne tani gjë me vëmendje. Kur unë e fillova para një vite që u lirova asaj kohë prej arrestit shtëpisë, fillova të njeh do njerëz që më kanë sha, aty i ra. Ky më mori në WhatsApp edhe më tha vëlla, tha ha. Me gjithë nonën, të lutem, fal tha se ta kam baj këtë punë, edhe unë të kërkoj falje, më ka dalë në WhatsApp. Edhe si burrë malsor nuk ja kam përmend kurrë, as kam dalë në live me thonë që më kërkoj falje, as kam dalë live me thonë e degjenerova, as si kam thonë në dilën live më kërko falje, kam qep gojën e s'kam, nuk ja kam ul. Sepse ne, kur e bëjmë një marrëveshje shqiptar, shqiptar jena të dy, e bëjmë një marrëveshje me, me moral, a e të kuptu, besë, u myll. Tani kur të myllet diçka, myllet për jo për për tonë jetën, shok myllet për sa dish me nejt. Unë nuk të cenoj ty, përkundrazi të respektoj edhe herë më shumë se përpara, por as nuk du me më cenu shok. Tani ti, fakti që të kam fal, nuk do të thotë që jam i dobët, shok, kam fal për një situatë që ishte. Ore, ore, Tani, buri fal, ai doli, ai doli, unë tu bë debat me një njeri tjetër, doli tha o shok, kam njeri tem i dal zot unë. Po si të dal zot, ti më ke kërku falje për veti. Hajde tha me mu tek atë grusht, tha i dhom. Pikë s'pari. Unë nuk jam boksier. Vlla, s'di me rrejt, biles, biles jam kam edhe kam me hekër, i hun shtremt, e 10 kile rob jam e kam edhe dorën e hollë si më ma sill pak ma then, unë s'jam për boks, vlla, çfarë të bëj tash do të më degjenerosh ti mua se s'jam unë boksier? O pasha, ka ikur koha e forcës edhe boksit po, edhe armët të gjitha. Ja, pra vlonjat që flas unë. Tani shë Jo, bala. Se unë unë e para, e dyta, ai kam 10 vjet, unë nuk 10 vjet kam 10 vjet, unë nuk 10 vjet kam 10 vjet, dëgjoj. Unë nuk Dëgjo vllajn. Po në qoftë se ti je punoj Budafori. Dëgjo këtu, dëgjoj një minutë. Punoj. Ta i thotë më ngacmon Aroni, të lutem. Të lutem, ai thotë më ngacmon Aroni, do ta marr një shembull për të zot. O zot i raftë gurit, me pas ti burg, me kanë ti në burg. Tani, për të zot, larg qoftë. Por am raftë mu se ty, po ta them mos ma merr për keq. Je në burg edhe unë dal live me ty e të them. O ti bisha, he. Hajde i tash tek për tek ti thej dhomë të ngrushta. Tani unë e di se me ty s'do të takohem, apo? Se ti je në burg. Nuk merremi me njerëz që janë në burg, ai që është në burg o pasha duhet ndihmuar. Më ul mu, ti do të desh më degjeneru mu kur thua hajde të rrafës ngrushta. Unë ti je në burg, si do të rraf unë ty ose do të më rrafësh ti mu? Thjesht është për me të degjeneru. Për me të degjeneru. Kush në fund fundit me të këtë s'ta lan, për zotin e madh, s'ta lan. Po pasha familjen, tonë pasuninë e botës më marrsh nuk më rrohet fare se ja prap me shokë me çuna deri në Vlorë, deri në Ekuador baj pare. Me ju, me mu, me njëri tjetrin, bajmë pare shumë. S'më rrohet për pare, baj pare. A di se baj pare, o kusho? Baj shumë pare, o vlla, se s'më rrohet mu. O çunat i kam shumë të mirë, o vlla, i kam shok shumë të mirë, o çuna. Më kanë rrit më si, si beb, o vlla, si, si vlla në vetëm kanë rrit nëpër burgje. Ala se kuptoni, ala se kuptoni se ala pa më shati mirë, mi mu, më kanë marrë çunat aty, kanë thonë, kë kanë sha vllain tonë vogël, ku është ai mo? Nuk kam, nuk paguaj unë, o vlla, nuk kam unë lek. Keni fillu të thonë ka lek Aroni, s'kam unë pare, ore. Nuk kam ore pasha familjen, nuk jam pasanik. O pasha, të flas pak unë valla. Kry. Me çunat e Fierit më kanë marrë mram, thotë çat kanë sha ty, po më kanë rrit veten pa vije o vlla. Më kanë dhënë bukë shokë më çoshin kaq si euro, edhe masi kanë dalë shok. Më kanë rrit vetë o zotni, si tash ti kujton ti se nalen ata pranë për mu? Më duan o vlla, nuk ka se ja kam lënë vendin, s'di se sa kupton o vlla. E di çfarë do të thotë se jo vetëm ti e din. O e din vlonjat ose di dikush po. Çfarë do të thonë me investu në shoqëri? E din? Qa do të thotë me investu në shoqëri? Po Unë e kam pasë... që këto gjëra, o pasha. Unë e kam pasë në Bergamo. Të lutem, Bergamo, 2016-ën, se më vetëm i vjen një njeri se nuk flas kurrë për historitë e mia, se më vjen edhe pak, një më keq o burrë, po ka herë del. Në 2016-ën, në familje më rafë koncerin të resha, jem kënë dhe me një çun nga Vlora, zotëruje, s'kam ma kontakt ka jeta na largoj. Jeta na largoi. Jeta na largoi. Nuk i kam thonë në atij çunit a do kapesh, a do kapesh, sa i kishte dy vjet të din kontër, kush është italisht e din, ka e, është e vjetume, domethonë, e ndalume takimi mes dyve, në qoftë se njoni del tjetri do jetë i mbyllë, ai s'do kapin kurrë. E, vetëm kam marrë qëtë rrobat, i kam fut një çantë, Kam marrë teshat e mia, kam edhe vishinën, më tha mu ka je tu ik ai çuni? Jem tu ik tha shtej sektori aty në. Po pse vlla sa s'ndihesh keq me mu? A ndihesh keq me mu ndom? Jo vlla, po ta pe kupton mrapa se s'dua as me ja thon. Kam dalë anena, kam bën shoqin për spital. E Krishtlindjet e vitit të ri, bashkë me një çun nga Puka, Indrit Kola, e Elvis Senja për Elbasanit i kena kalu 15 ditë të vitit të ri të Krishtlindjeve në izolim për një rast. Në Bergamo. Pra, unë kam investu në shoqëri. Aron, një minutë, se s'kam dhe shumë kohë. Me ulë këtë, dhe sikur ti të më thush ule, edhe sikur unë t'jem i ulun, e i marrë umë, nuk më lanë mu me ulë, mor kusha. Po, të dëgjova shumë bukur, do më dëgjosh një dy llafe, vlla, se si kam qef llafe, të dëgjova. Shumë shumë raste, po po të për këtë rëblenjatin që ra rasti. Ai, a, a nuk është për mu kur t'jetë nevoja, vlla? Por e nevoja kur është do bërë, Por e nevoja kur është do bërë Por e nevoja kur është do bërë Problemi qëndron këtu. Unë të u futa te live jot, jo për audiencë, s'më intereson as audienca, as se jam në një, si mendojnë njerëzit se i lexoj komentet të gjitha. Ne ne pra, po s'ke hall pa pas një kundërshtar. Unë s'kam nevojë se kam, unë po jam me firmë ndërtimi, nuk më interesojnë fare këto këtu. Unë veç çfarë gjuha ju hedh njerëzve. Por problemi është tuja që ti për shembull debatove me një vlonjat për shembull, por do merresh me atë vlonjat mo pasha, nuk do merresh me vlonjat të tjerë, ja. është legena. Dëgjoj një minutë, dëgjoj. Absolut, s'ka shans. Se the the dje kur marove telefonatën që fole që doli nëna, edhe the që nuk do merrem unë me këta legenat e Vlorës. Nuk është. Pasha shpirtin e babit në gabim. Që ta themi diçka. Pasha, po pasha shpirtin e babit një gabim, o vlla. Ose je to ba apostafat ose ndoshta je gabu në këtë rast kërkoj falje nëse je gabu. Veç në qoftë se del unë kam thënë në qoftë se del unë kam thënë në qoftë se del unë kam Nonës teme hipi. Nuk jam unë ordiner, o shok, mos më ngatro. E vërtet që jam përfshit unë. Jam fut një thes me mut, s'kam hall pa bo me mut, por këtë gjona s'i baj unë o vlla. Harroje. Iku, iku e para. E gabim pasha zotin. E ke gabim. Iku e para, e dyta. Mos u shpif, lutem. Mos u shpif, mos u shpif. Nuk, Se unë, si kam mund kur, po unë nuk guxoj i herë radhë. Ore babale, dëgjoj një minutë po vlla se po flet. Po jo, jo, se do po gjona rrena, mos rrej, vetëm me rrejt mos rrej. Po dëgjoj mor se s'jam as shurdh, jam një 85 i gjatë. Jo vlla, unë thashë pshty veten surrat o vlla. Shikoj, nuk jam qorr. Po thuj diçka se s'është vërtet, si ta la unë tani ty? Po dëgjoj pra se unë pash vetë kur mbille telefonatën. Nxirre, nxirre. A është meme, se po tu e ke pa meme, apo? Jo, jo, nuk më intereson, s'merrem fare as me meme, as me as. Je gabim o zemra vllait, kam vlla, kujdes se mos fol gjëra që s'janë të vërteta. Por unë dua të them, ore Arion djali, dëgjo këtu mo pasha, dëgjo. Se po thuaj se po të heqësh A-në para e të vësh E-në, po vemi Adash. Emri i vërtet imi. Pavarësisht se unë e kam shkruajtur Pastaj disha Vlorës, për disa sekonda, mund ta shoh, a je një një më valla se më duket unë me ty njihëm. Po jemi follow pasha dhe të kam gjuajtur dhe të kam hedhur, nuk nuk jo, e kam problem. Ja, si e jo. Jo thasha një tjetër, po që së në Firenze, e quhet Pashai. A njeh një çun nga Firenze, është shumë të burra, shumë djalë i mirë. Po edhe ti mund të jesh shumë i mirë, se thash për atë pjesë po. Thjesht, tha, je, si je ti, jo. Thash mos jetë po. Problemi është këtu ja ore pasha tani. Nuk ka pse të zihesh me personin, mbau me atë person, edhe s'ke pse të kur del mamaja atje, nuk ta fale, nuk ta bëj. Ti bë çfarë do bësh. Nuk ka shans, nuk ka shans. Shans nuk ka, po pse ti do me përfitu? Dëgjo këtu, dëgjo. Neve në Vlora kemi një një gjë valla. Ne shikojmë me sy edhe bëjmë me vepra o pasha. Problemi e para e dyta, ke ça ke, se vendesh në atë personal. Nuk do e bësh me mamana atje ta tremësh. Po maman se janë zorra, unë zorë vetë, o zotëri, s'mund kam unë pse nxjerrë. Po normale, ti ti do ti do bëje tolerancën tënde si mashkull. Ah, pak, sepse me nënën ka dalë kur ka kërku falje. Në WhatsApp. E kam thonë ço fal, veç prej nënës. Tani ça, ça nëna? Zholi? A vash sa ka ndodhur, se unë me ditë se ma ma kput një kët, më shet gjak 30 kg gjak për qafe nuk e shes nanën, nuk e përdori nanën unë për të sen. O burr, ama një sekond të burr. Mos i del zot keqes, lutem, kam vëlla. Nuk i dal, nuk i dal zot, por dua të të them që është respekti se e the në një moment, jo të respektoj. Okej, po ta themi diçka tjetër pra, vetëm për faktin që ka përdor nanën dy herë, katër trame ka më shumë pra. Vjenin hate sa duan. Pse pe përdor nanën o burr? A marre për ty si mashkull? O shaka nuk dal kur dal me pi kafe ose me ble makarona dal pa shtëpisë ça do të ndodhin të ndodhin sa ty mos mos fus edhe nanën në lojë. Këtë kë del me nanën në xhiro, o vlla. Mram, dje ka dal tan ditën me nanën në xhiro, si mos da të lutem. Të lutem vlla, se të kam vlla. Ha, por se s'përdoret nana për këtë sene. A do luftë, a do me një luftë, një luftë, shok. Mush armën, shtrëngo rrypin, shtrëngo këpucë, del. Hajdeni. Po jo me nanën, Jo, jo, hajdeni se jam me nanën, e ka bursa. O, Galilei. o Aron, dëgjoj pak se dëgjova shumë bukur e Më dëgjoj, fal, po so se dëgjoj më të shumë. zonin se s'jam për shtëpi të babit me ty, diçka jam në kry, jam i mërzitur unë. Se di sa je të kuptu, o burr. Mos Po mos unë më merr për po keq. unë unë e marr vesh tjetrin për shembull kur është i nevrekosur, por Nuk e problemi kupton zonë, më qëndron. kupton nëse çej pak zonin, më fal. Problemi problemi qëndron këtu që mund të merresh me personin edhe vazhdon bër çfarë duash me personin pa marrë vesh njeri, e kupton, por jo të merresh me Pa për marrë vesh shembull se njeri. unë kam shumë shok te nga veriu i kam këtu, edhe Po kemi pse i kemi shumë ndan, më çuna po në je ti veri. tu i ndaj, unë e kur si ndaj, pse tu veriu ju. Ne jemi, Po dëgjoj këtu më po pasha, ne mirë, o jemi burr, mirë, o burr, shqiptar. kam Dëgjoj këtu, vlla, dëgjoj nëse një je minutë rrahun të me jetën, flasur. ja, do të ndërpres. Nëse je rrahun me jetën, cilët janë dy qytete që janë tu bashkëpunu më shumë nëpër vendet e nxehta bashkë, janë bashkë, flen bashkë, çohen bashkë, luftojnë bashkë. Kot me ta bë një pyetje. Kot me që do me me hi me vu vija nëpër harta, cilat janë dy qytetet që janë tu bashkëpunu, kanë marrë ton vendet e nxehta, o vlla dhe po ata mishin pa buk nejna. Jena një o vlla, bile si do mos ndash me ditë Shkodra me Vlorën, shok jena një. Edhe kur më afër se na kemë tash 30 vjet e knej, se kishim pa ditë se kena vllazën një atje. O zotni edhe një herë ta përsëris, je tu fol diçka që s'është e vërtetë, s'po të them rren. Pasha gjinin e nënës. Kur një jetë s'kam fol keq për Vlorën as deri si të vdes nuk flas keq. Edhe ditën po hip nënës teme vlonjat nuk e uli. Po s'muj unë me i ul, pa se, se, se imagjinoj Se i takon me pshty për pjetë me mra ty vlla se unë jem rrit me ta. Kam vlla, mos mos haj intrigat e kurkujt. Që ti ke O diçka. pasha, nuk merre me intriga mo pasha. Dëgjoj një minutë të flas unë edhe fol se Jo, po jetu të përsërit një lëvizun. fjalë gjithmonë jetë vërtet. Kam vlla, mos e përsërit më një fjalë se s'e kam thonë unë kurr. Pse i tu përsërit, vazhdoj argumentet e leni ato, ose ma qet me provë e unë tash pshty veten fytyrë. Në qoftë se kam thonë një fjalë. Po je ka je ka intik, je ka bën zona që s'është. Nuk nuk mundem unë me të lanë me fol. Një atë argument jo. Kurse argumentet tjera jepi sa dush. Mos e mos të janë gjë, se nuk është e vërtetë, e din edhe ti se s'është e vërtetë. Tani unë do të do largohem tani, ti jesh mirë, unë t'i thash dy tre llafe. Nuk, Nuk më le, nuk më le, do me thënë, kohë të flisja, O por Dani, s'ka o Dani, o problem. djalë, kot, nuk ka pse më tutet ai mu, o djalë, kot, me atë një fjalë të më ju vraftë e lumi zot. Po për çka ka me mu tut ai mu më njeri, po ja këtu më respektua të fol taman, por ju ka fiksu një diçka që ja ka thonë dikush, se s'është e vërtetë e dini edhe ju. Fol lirshëm po është zotin e madh fol deri në mjes o vlla s'ta hedh deri nalje fjalën vetëm një ata mos e përsit se unë Vlorën nuk e kam përmend kurrë për keq Ore, as dëgjoj këtu, re, dëgjoj këtu, dëgjoj këtu pak se janë ca këtu që thonë jam jevk. Por unë po të isha jevk, po nuk bëhem dot. Po problemi është që mos shani kot këtu, Se u gjën belaja se po nuk e ka me ty Arion, e ka me ca mesazhe këtu. Po mua as më rruhet fare, as më dridhet qerpiku i syrit o të keqen o babale, i kam bërë nja 13 vjet vlla. Edhe tani kam dalë në jetë të lirë, por nuk dua që të merrem prapë me këto dallaveret e këtyre barbonëve që Shajnë e po bëjnë. Ore, ka çuna që të marrën gjak në vetull, po mos shani edhe mos bëni nga këto dallavere. Unë u futa këtu për një respekt e të sqarojmë gjëra siç janë për të sqaruar, nuk futem unë këtu për këto gjëra që diskutoni ju e që flisni me këto kukulla e prallka. Por megjithatë, një respekt, mirupafshim, unë t'i thash llafet e mia pasha, por problemi është që kur është kur është një kur është për shembull mamaja, nuk ke pse bën nga ato gjëra, e kupton, ë? Mund të flasësh tek e tek me atë dhe pa u kuptuar njeri, se burra jemi mo pasha, bëjmë gabime, bën gabime, do falësh valla. S'bën gabime, ec o në luftë ore, nuk ka ndonjë gjë ore. Gabimet nuk janë për burra për zotin. E kupton, pra pastaj llafet rregullohen. Amo, besoj je dakord me mua se në terren burra është gabimi të shkon jeta. Në terren me burra, jo me arona TikTok, është po në terren me ta, në burra ta ma një gabim të kushton jeta. Me burra tamam flas, jo me tiktokera, se si na kursen hiç. Po. O, pasha, nuk merrem fare me TikTok, unë as më intereson fare me TikTok, unë problemi është që unë të thash, kam nja 2-3 ditë që të, të shikoj me barcoletat që dalin aty për punën e atij, Po, Visha. e visit nga Vlora. Respekt për ty, te të marrë vlla, edhe për respekt maksimal për Vlorën, e për krejt shqiptarinë, o shok, se nuk jena tiktokera, nuk jena flamuj tash i qytetit e kam përsërit edhe përsërit sa sa herë Po jemi shqiptar ore babale, po jemi shqiptar ore. Reprezentojmë vetëm veten. Bile as familjen s'guxoj me reprezentu. As familjen teme, të më thotë kushrini avash të shok se s'jam se ti. Jo mo po reprezentoj unë një krahinë. A më kupton çfarë do të them? Po dhe kushrini merr telefon dhe do ti. Si jam unë si ti është, ç'pun ke ti me ne? Ti e ti. Hec thash qafën. Po bje fjala, ai do më kuptu çfarë do të thonë. Jo mo po reprezentoj një krahinë. Te s'marr kusho. Respekte pasha, ti jesh mirë, t'rujt zoti Allah.